Dhjetra familje që u prekën nga tërmeti tragjik do të mund të festojnë ardhjën e vitit të ri në shtëpi të re. E konsideruar si një lagje e re në kryeqytet, 5 maj do të pres familjet që me short u takon të strahohen në apartamente. Ja, janë tre pallatet e parë, se tre seksionet e parë, sepse janë grupe pallatesh në zonën e 5 majit, shumë afër shkollës Ardian Klosi, shumë afër urës së re që do na lidhi me Kamzën, dhe do e kthej gjithë komunitetin në një port hyrëse të Tiranës. Nëse më përpara ky vend ishte një xhep, tani do të jetë hyrja e Tiranës, sidomos për komunitetin e qytetarëve, e vëllezërve dhe motrave që vijnë nga Kamza, ku fronti më i madh i punës është gjithashtu në Tiranë. Velia shtoi se është momenti që gjithë secili të mendoj për familjen dhe shtëpinë e tij dhe jo për bravën e partisë. Nëse ka ngelur dikush që akoma mendon për bravën e partisë, më shumë se sa për bravën e shtëpisë vet, e lus me dorën zemër të konsideroj që familja vet dhe fëmijët e vet janë partia më e rëndësishme. Këto partitë e tjera shkojnë dhe vinë, por partia më e rëndësishme është shtëpia jote, familja jote. Kështu që ftesa për ata pak të fundit që kanë mbetur dhe që vazhdojnë merren me politikën e bravave të partive, është ju lutem ejani, ashtu si këta banorë do të futen për pak ditë, mund të futeni edhe ju. Partitë leti zgjidhin bravat e tyre vet, secili të mendoj për bravën e shtëpisë. Apartamentet do të ndahen këtë ditë në një ceremoni ku pritet marr pjesë edhe kryeministri. Lagja e re 5 maj do të kthehet në një qendër të re urbane me plot 11.000 banor. Me apartamente cilësore, njësi shërbime shtrektare, shkolla, kopshte, çerdhe dhe godina institucionesh dhe parqe.